Trafiku në Durrës është një shqetësim i vazhdueshëm për drejtuesit e automjeteve. Gjatë muajve korrik dhe gusht, që përkojnë edhe me kulmin e sezonit veror, numri i makinave që qarkullojnë në qytet rritet ndjeshëm, duke e thelluar problematikën. Jo vetëm në segmentet rrugore që të çojnë përgjatë vijës bregdetare, shfaqet një situatë rënduar, por edhe në periferitë të qytetit. Sipas këtyre pamjeve të dërguara nga vetë qytetarët, vihet të re një kaos i krijuar. Automjetet të shumtë janë detyruar të qëndrojnë në rrallë për më shumë se një orë pasi kanë qenë të bllokuar në trafik. Për pushuesit që zgjedhin të shkojnë në plazhin e Porto Romanos, kjo është një kosto shtesë, pasi duket se duhet të përballen me trafikun që krijohet, si në vajtje ashtu edhe në kthim. Ndërkaq, deri tani nuk është gjetur një zgjidhje për këtë shqetësim që shoqëron në vazhdimsi drejtuesit e automjeteve, ndërsa investimet në infrastrukturë, në vend që të japin zgjidhje situatës, duket se kanë thelluar më tej problematikën.